Bunkerët janë tashmë një pjesë integrale e peisazheve të vendit tonë, që të kujtojnë një periudhë kur shteti ynë ishte pjesë e një rajoni të izoluar nga perëndimi me sistem lindor diktatorial. Rajoni Durrësi, që i përkishte një zonë të rëndësishme të zinxhirit të mbrojtjes aktive, ka pasur një numër shumë të madh bunkerësh. Në zonën e Maminasit, duke qenë një rajon strategjik në periudhën e luftës së ftohtë, që mbronte kryesisht Tiranën dhe Rinasin, janë ndërtuar dhe shumë bunkerë të mëdhenj që shërbenin si pozicione zjarri për topa të rëndë me kaliber 85, 100 dhe 122 mm. Bunkerë të tillë kishin një diametër 10 m dhe larësi 4.5 m. Tashmë për një nga këta bunkerë është gjetur një zgjidhje origjinale. Në brendësitë e tij janë instaluar tubacionet e pajisjeve hidraulike për të shpërndarë ujin e pishëm në lagjet e fshatit, ngjitur me stacionin e pompimit. Nga ky bunker artillerie, tashmë në vend të topëve të mëdhenj dhe prellave që priteshin për të dalë nga frëngjia e betont, dalin tubacionet ujësjellësit që pa zhurmë shpërndajnë ujëra të freskëta. Sikur u shpërndajnë qetësisht një mesazh paqe, sepse ushtarët hierënd që mund të vinin në alarm duke sjellë arka municioni për furnizimin e topëve buqitës, tashmë janë zëvendësuar me hidraulik të ujësjellësit që nuk janë të interesuar për të vrarë, por për të dhënë jetë njerëzve dhe tokave përreth, duke i vaditur me ujërat jetëdhënëse. Dhe kjo relike gjigande e luftës së ftohtë që mban markën shqiptare, tashmë ka zënë vend si një monument paqësor që ruan dhe vlerat e luftës së ftohtë, një zgjidhje inteligjente dhe mjaft praktike.